Tragedi në Turqi, përmbyset autobuzi humbin jetën 5 pasager, mes tyre një imitur. 5 persona kanë humbur jetën dhe 22 të tjerë janë lënduar si pasoj një aksidenti të rënd rrugor në Diyarbakir të Turqisë. Siç raportojnë media turke, mes viktimave është edhe një fëmijë. Aksidenti tragjik ndodhi kur autobuzi, në të cilin po udhëtonin pasagerët, humbi drejtimin, doli nga rruga dhe u përmbys. Ngjarja raportohet të ketë ndodhur në orët e para të mëngjesit të sotëm. Sipas të dhënave paraprake, 5 persona, përfshirë një fëmijë, u vran dhe 22 persona u plagosën kur një autobus pasagerësh u përmbys në Diyarbakir. Transmeton kanali televiziv TRT Haber në Turqi. Sa ka që nuk dihet ende numri total i pasagerëve që ndodheshin në autobuz. Sipas informacioneve të deritanishme, drejtuesi i autobuzit dyshohet se ka humbur kontrollin e mjetit për shkak të rrëshqitjes së rrugës, për shkak të shiut që ka përfshirë zonën ditët e fundit.